kemi mbritur në rubrikën e fundit. Rubrika e fundit do të jetë pak më sfiduese për ju, sepse do t'ju ngacmojmë më pak. Sigurisht besoj që edhe do të qeshemi me ato që kemi përzgjedhur si pyetje dhe si momente. Është koha të ftojmë jetën në skenë. Jeni gati të përballeni me pyetjet e jetës? Me kë do të fillojmë? Po fillojmë me Muhamedit. Faleminderit. Muhamed, kur ju jeni infektuar me COVID, është bërë buje e madhe në Kosovë. A ju duke ndonjëherë se më shumë u bët i famshëm nga COVID-i se sa si këngëtar? Në këtë një porë, si më këtë e thonë, kanë thonë shumë njerës tjerë që ka bët famshëm dhe COVID-i, po për mu flet bagazhi dhe historie në për televizion në kom gjurë mjaftun edhe angazhimet e mija, mi përdojsh zote asë njoni me bojemen me Covid, se është gjotë në qëme. Ka shku mendja ndë njëherë ty, po që ka ndodhe më vlak gjithë medjat pas meje? Jo, ka pas momente shumë shtirë që që këtë doktorin dështë nuk kam qenë gjenje ishë, me dhonë intervjist, po për hirtë opinionit, që ka qenë, me të vërtet, ka qenë zdi shka të tëmë. Edhe momenti më kritik, më mua atë notë që këmë do një intervjis, 11-30 notës ka qenë të bledit të zhju, këmë gënë dhe drejtë të zdejtë, një qënë. Edhe i këmë lutë, mone se s'këmë gjenën. Po me gjithë thatë, bledit insistaj që gjithë qysh do të me mua inkadru një qënë. Momentet të pështirë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Për pyetjen e dytë, pari du të me ndjek një video, pas taj mund është më përgjigj. Me mu këthejmë në ataj që në më shësnit vetën, mirë po aja mërë kështë rakinu në Cetilinë, për është e muzikë prasë me dollë në interpretu në festival. Hajmë shonë hala, hajmë shonë hala, hajmë shonë hala, Cetilitë. Hajmë shonë po... Hajmë shonë hala, Cetilitë. Hajmë shonë po... Qire, tu s'ka pytje, po... Para nesh kemi më shumë, qiftelis. Hakera që ka zbojnë. A, duhet me akërdu, nuk e ki bashkollajse. Orë, sënë, u zhjeve këtë qëtëri. Po të presin. Ufto për më duket, a? Levis do të rësëllë. Me gjithë... Ani më shaj që ashtu që është mundësh. Jo, më zbën kjo. Përgjigje në morëm. Nuk po im shonë ma që fëtëris. Po, këtu... Kjo intervjis ka qenë në televizion Drenas dikun. Drenic. Edhe ishë të spjegu tema me tonë drejten. Une e kom qenë në udhërsi një shëzninje që generatëve në dojtë matë vjetra mojnë më në shëzninje e Saliu një vokazit. Edhe na kemi qenë pjesëmarrës në festival Logovë që gjithë moni me konë ndërës shërsnit më të popularizuar. Edhe Homzi Ashori ka qenë instrumentalist dhe këngëtarë shumë i mirë. Dhe si më shikë e mu, në qesën kom qenë në atë kohë ndërë instrumentalistin ma i njotën për qërteli. Edhe më thirë ke Muhamed, hadë këtu bëjë muzikë a i sharkisë, edhe unë qërtelisë dhe bëjë që muzikë bashkë me Homzën. Unë e ishë aty spiku që te, po këta kanë mundua të rëvërënjot dhe që me të vërtet pa të bëjë bujtë modë. I ku e gjithë dhe bashkët. Në duartë rokitë, falim dhe në qëmë. Norek, cilë është kështë kuptimi mëj matë që e ke pasë me një klijente, që e ke fotografu edhe si e ke te i kalu? Jasë po më kujtohet. Së po të kujtohet nëj kështë kuptim që e ke pasë me nëj kënë? Kështë kuptimet me klienta, po me ndaj masë shumë të është që kur lypin gjatë editimit fotografive, dhe me thonë është, që më thojnë nuk përdu shumë Photoshop. Edhe unë e mendoj që ato që na nuk duhet me përmisu dhe prekim vetëm pak. Dhe më thojnë vetëm e bojmë i ndreqim gjyrat, kontrastet, të gjona që ndreqim fotografinë dhe ma dhe më thotë, ja, të se pas këndreqim. Pra, Photoshop e është kështë kuptimi maj madhë, okej. Okej, nëse bashkëshortja juaj për motive gjelozie, do të kërkonte që të mos fotografoje më kur femra, ose për ndryshe do të divorcuaj nga ju. Cilën e kështë zi? Isha divorcu.
Qysh? Nuk me ndoj heq. Jo, për bashurtja ime është një që faktikisht është e kundërta që më përkroa mas shumë te, dhe qëto, sidomos dy vitet e fundit, ajo është vet i cila i nxit shumë vajza dhe i sjell te unë në studio për me bu foto. Una? Menaxheri jashtëzakonshme. Bashurtja është nështë adhe motivim shumë shpesh, sidomos gjatë pandemis, që unë kom bjetu dhe jom sëc, për shkak se për bizneset tona, do më dhonë luksi, fotografia, muzika, këto, ka qenë shumë, kemi qenë me një vi okulli, për me mbjetu se jo, kështë që unë mendoj që bashurtën e kom momentalisht një pi përkrasëve matë mdoja dhe fansëve matë mirat, mdoja të mija cilat, të të përën shumë për mu. Atë ka ndodhë në herë me gjelozu, asë një hara? Bashurtja? Po. Po, ndodhë me gjelozu, aja ndodhë në qytet, në përgjësi, shkak se ka shumë vajza interesant që bojnë gjestet caktume, dhe aja më thotë, qa ke pas me këtë vajzën, se po dënë shumë. Dhe aja është normale të gjdo femën, mendoj, përshkak se one komponu me qindra femra, kështu që nëse e marrë një mesatare, një femën që nuk është shumë gjeloze, mu më frigon me të rëgu drejtë, nuk kom qef me që një pak gjeloze. Okej, shumë faleminderit, Norik. Faleminderit, Norik, për përgjigjet e si qeta. Zohur, dojë nërësut, kushtë të do gru një dek nono. E kështë e rëzikshme kjo. Mejrime, tek ne, shpesh paragjukon miset, cili është paragjukimi mëj madhë që e ke marrë deri tash? Cili nuk është, se... Ka paragjykime prej të ndryshme, dhe ato paragjykime të mëdha të cilat kanë qenë, s'kisha do është asë më i përmend për arsye se nëse ti nuk i merë, do me thonë personale dhe nuk i merë për bazë, nuk ja vlen asë më i thonë se nuk është diçka e mirë që duhet. Po që paragjykime ka gjithë, rëndësishme është ti me besu në ato që e bënë, me punu shumë dhe mjau dëshmu gjithë mund. Po një paragjykim që t'ka pengu për shemë? Tash s'po di, ka plot paragjykime, po gjithmon ka të bëj që nëse ti e fitoni që me më gjithë që shkime e fitu me pare, po me nëmi pagun për me marrë diqka, ose ka prej të ndryshme, do me thonë. Po, për dhe i risa janë gjona që shihën, nuk është tas një herë. Okej. Faleminderit. Që nga zgjedhja mes, qëfar të ka ndryshuar në jetën tënde? A tu ka rritë ma shumë nivelli stresit apo i lumëturis? Nivelli stresit, gjithësëse. Po, gjithmonë, nëse i bojmë gjona që neve nga pëlqej, normalisht edhe lumëturia për një pjesë. Shumë fajnë ndirë, Mirim, ndirë. Tamar, ju jeni një prej njëzve më të mirë të protokollit. Kush e thyen më shpesh protokollin, Kryeministri Albin Kurti apo Kryeministri Edi Rama? Të dy e thyen njërën e vetë. Po, Edi Rama... Qysh? Po, Edi Rama bënë në mirë të qëllimshme. Për me kryu efektje tjera nësori, i pëlqenë ati. Kurse Kryeministri Kurti e bënd që stafi i qalon pak në menagjimin e punëve, dhe jo që bote që lëmshë, po unë përmendën faktin e Shane Lize, ku ishtë takimin me Presidentin Macron, aty i kam nërmru nja mas pak të 5 thyrët të rëndat e protokollit, ti përmendën fillimisht. Kur ka shku në takim para Presidentin Macron, kjume me mask, a i pa mask. Takimi bënë të kë platoja parë e Shane Lizes, është i ka Shane Lizes, ka 3 platoja, para, 2 dhe 3-ta, bënë i pjesën e parë dhe në mesesaj. Kurti, Kryeministri jonë doli në anën e majtë të asaj platoje, pas taj të këfjalimi ti shkoj me letër të mbyllur dhe me në gjepë, që është thyrë tjetër protokollët, ajo shkon vendosit aty. Edhe thyrëja 3-ti ishte në pjesën e 3-të platos, ku Kryeministri heci me hapa para Kryeministrit pritës, se duhet jetë në kratë të ti dhe në kraun e djathë të ti, dhe harroj të bëjë dhe këthimin e asaj fotografise që Enrique ka aty fotografi për tërërët, fotografin finale. Veshja Edi Ramës? E rok protokolli? Jo, në shumë një rrasë e bënd për thyrje, për të atë që thashe bënd që të qëllimshme. Për shemullë, për të... Unë përmendë i faktin, kër ishte takimi pra një muj që ishte në bled, ajte gjithë kryeministrat e rajonit, që është me maska dhe në base protokollëve që doktori din atje, pa maska me thyje protokollit tjetra dhe të gjithë homologëve i shkonte për takim gati të qëllimshëm. Në Afrika që mund kryot skandal, a i bënd të atë dhe binte në sy dhe kryon të një mash dryshi. Jo që se një protokollin, po thyje në ka modelin e ti. Okej. Cili është politikani dhe politikani a shqiptare që vishët në kundërshtim me protokollin e shtetit dhe cila ose cili i respektojnë? Faktikisht të marim pak të thjeshtësojmë.
në Kosovë është fut në konturat të rregullt protokollit të presidentja, është i përmbahet një formati të mirë të veshjes, së ndryshimit etikës. Dhe po ajo që e thën më shumë protokollin tek qeveria po e përmendim tani, është njëra prej ministrave të kabinetit Hoti. Nuk po ja them emrin për kursej, merret me çështjet e ekonomisë, edhe ajo ka thyrë sepse mënyrën, formatin e saj të ecjes së veshjes e ka goxha të rënduar dhe duhet përmirësohet. Ajo është një zonë që nuk po e pe kursej nga emri. Kjo ka thyrë më të mëdha të protokollit gjatë kësaj periudhe. Faleminderit shumë për gjithë. Izat, ne ju njohim në dy profesione, po ju a më shumë e ndjeni veten si mjek apo si politika? Faktikisht unë mund duhet që këto dy atë të bashkoj, domthon edhe ju mund duhet që ti je më shumë profesionist në politikë. Jo politik, politikan e thot, por atë backgroundin tim profesional tash prej politikë, kështu që ju mund duhet të i bashku ato, ka pas domthon besoj që në shumicën e rasteve ata që më njohin domthon e kum arrit atë, por sigurisht që pap, por në çështë kisha me vendos cilin prap kisha më të dyja domthon. Okej. Okay. Edhe për pyetjen tonë të dy duhet më ndjekni video. Dhe pastaj. A të ndodhë nga jarë kështo? A të ndodhë nga jarë kështo o nga lojzet? Jo, do banë zakonisht nuk është që vozis nga dalë, vozis edhe në shpejt, mirë po sigurisht kom vozit shpejt jo tasht, dhe manë prania e fëmijëve në veturë dhe e familjes ka fillu me ndryshu se të gjithë e dinë dhe manë... Po nuk je ti shoferi këtu? Sigurisht e jo. Sigurisht e jo. Sa bojnë 2K10 në Gjakov? Izet. I e tojnë, e? A është ashtë to? Izet i tojnë, si tojnë Izet. Izet. 2K10, Gjakovit dojnë në Izet. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë për të gjithë.